Kryeministri i Izraelit Benjamin Netanyahu shfrytëzoi fjalimin në funeralin shtetëror të kryeministit Ariel Sharon për të theksuar edhe një herë se Tel Aviv i zyrtar do të veprojë në çdo mënyrë të mundshme për të parandaluar Iranin që ndërtoi armë bërthamore. Duke u ndalur tek figura e Sharon, i cili u nda nga jeta 2 ditë më parë, pasi qëndroi 8 vjet në koma, Netanyahu tha se ai ishte një prej liderëve më të mëdhenj ushtarak dhe politik të Izraelit. Media ndërkombëtare kanë cilësuar vetimtare këtë javë për të ardhmen e presidentit të Francës, François Hollande. Të martën pritet edhe konferenca e parë për mediat e kreut e Elizes, në të cilën do të përballet edhe me pyetje për skandalin që shpërtheu javën e kaluar. Revista Closer publikoi një artikull dhe disa fotografi të presidentit, që sipas kësaj medie ka një lidhje të fshehtë me një aktore 41 vjeçare. Sipas medjave, nga tronditja që psoi pas këtij lajmi, zonja e parë vendit e kaloi fundjavën në spital. Pak ditë pas vdekjes së njeriu që shpiku armën e famshme automatike Kalashnikov, zbulohet një letër që ai ja kishte shkruar kreu të kishës ortodokse ruse. Në këtë letër Mikhail Kalashnikov shpreh se ndihet përgjegjës për miliona njerëz që janë vrarë nga arma që ai ndërtoi. Në tekstin që është dërguar patriarkut Kiril në maj të 2012-s, ai thosë se ndjen një buajtje shpirtërore për viktimat e kësaj arme. Zyrtarisht Kalashnikov refuzon të çdo përgjegjësi morale për të vrarët nga automatiku i famshëm AK-47 që ai shpiku.